me zhvendos pak se kjo puna e grevave, qysh me thon, për mendimin tim është problem i pozites edhe i opozites. Do të me kon një kryeministër shumë i padishëm, me mendu me kru me sindikatat, ose me kru në aspektin e sigurisë kombëtare me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të do t'jesh në politik totalisht mjot. Unë e kam dëgju ish kryeministrën disa herë që ka qujt mashtrus kryeministrën aktual. Disha me bo një pytje, a ndini vetën të mashtrum nga Albin Kurti kur jeni bashku me te në kohën e Vlanit? Tani, ekziston një propagandë e madhe si ne ja kemi dhënë fuqinë, në këtë rast si aleanca e nisma gjatë opozitë bërjes, edhe LDK-ja ishte pjesë. E vërtet është më ndryshe, Kosova është ndërtu edhe mendimin e bashkisë ndërkombëtare si shoqëri e lirë, ku pas pushtetit gjithë do të ketë opozitë. Edhe realisht...